Sekretari amerikan e shtetit Rex Tillerson akuzoi Iranin për provokime të vazhdueshme që synojnë destabilizimin e lindjes së mesme dhe cënimin e interesave amerikane në rajon. Duke folur një ditë pasi njoftoi se do të kishte rishikim të politikave kundrejt Iranit, përfshirë edhe sanksionet, Tillerson tha se ky shtet kishte potencialin për të shndruar në një rrezik të ngjashëm me Korenë e Veriut. Today I'd like to address Iran's alarming. Dua të ndalem sot tek provokimet e vazhdueshme alarmuese të Iranit që eksportojnë terror dhe dhunë, duke destabilizuar më shumë se një shtet. Irani është sponsori kryesor i terrorizmit dhe është përgjegjës për intensifikimin e konflikteve të shumëfishta dhe minimin e interesave amerikane në vende si Siria, Jemeni, Iraku e Libani. Nëse nuk mbahet nën kontroll, ai ka potencialin të ndjekë të njëjtën rrugë si Korea e Veriut. Sipas sekretarit amerikan të shtetit, Irani, që ka ndërmarr sulme kibernetike kundër SHPA-s dhe partnerëve të gjirit, qëndron pas sulmeve terroriste në vende të ndryshme të botës dhe mbështet armët e shkatrimit në masë. Presidenti amerikan Donald Trump urdhëroi më herët një rishikim të marrëveshjes bërthamore me Iranin, edhe pse Washingtoni e pranon se Teherani po i përmbahet kushteve të marrëveshjes së nënshkruar në vitin 2015.